Përshëndetemi që agrimi në sërin e refleksioneve fine, sot ne do të reflektojmë për se si të mposhtim frika. Një proverb e lasht të thot që frika përbën një lak është një lak, por ata që kanë besim të Zoti janë të sigurt. Në fakt, të besosh të Zoti i dashuris në fakt, sepse dashuria është kundër helmi i frikës. Frika bizotëron në zemrat tona kur ne nuk besojmë tek Zoti, kur ne kemi harruar Zotin, kur ne nuk e njohim Zotin e dashurisë. Frika bizotëron në zemrat tona kur ne nuk besojmë dhe kemi harruar Zotin dhe nuk e njohim që Zoti është ndihmësi ynë, kushtues ynë, që ka fuqi të mbinatyrshme, që fuqi hyjnore që mund të na çlirojë dhe këtë fuqi është e disponueshme për jetën tona. Frika mbizotëron ne kur ne nuk e njohim Zotin, nuk besojmë tek ai dhe e kemi harruar atë. Ne përpiqemi me forcat tona të mposhim frikën, por nuk e mposhim dot. Sepse frika është bizotruese, është kapluese, e merr zemrën, e pushton zemrën dhe e bën të bën slaf ndaj saj. Por ne kemi nevojë për fuqi hyjnore. Për fuqinore të Zotit tonë. Dhe pra ne duhet të mësojmë të kalojmë frikën, nga frika pa të kalojmë në besim dhe në dashuri ndaj Zotit. Sepse dashuria siguron pranimin, dashuria na jep siguri në jetën tonë, dashuria na nxjerr jashtë frikën në jetën tonë. Dhe besosh te Zoti dashurisë është e shëndetshme, edhe mendërisht, edhe emocionalisht, edhe shpirtërisht, sepse është e mrekullueshme me ta njohësh Zotin. Por ne duhet të jemi të ndërgjeshëm për frikat tona. Ne duhet të jemi të gatshëm të analizojmë frikën me të vërtetën, me të vërtetat tona dhe ta përballojmë frikën me të vërtetën. Duhet të jemi të gatshëm të njohim Zotin, të jemi të gatshëm të besojmë tek ai dhe ta aftojmë atë në jetën tona. Gjithashtu ne duhet të jemi të përkushtuar. Të përkushtuar ndaj kësaj, në këtë mënyrë ne mund të largojmë frikën duke studiuar fjalën e Zotit, duke ushqyer besimin e fjalën e Zotit dhe duke ushqyer dhe mendjen e zemrat tona me fjalë pozitive të Zotit. Ne mund të largojmë frikën duke u lutur Zotit. Edhe Zoti vjen në mendjen e zemrat tona, dhuron paqen, dhuron çlirim. Ne duke i përkushtuar jetën tonë Zotit, ne mund të çlirohemi, mund të çlirohemi nga frika, duke njohur të vërtetë edhe që është Zoti dashurit, duke besuar tek ai, duke mos e harruar, por duke ftuar atë në zemrën dhe në jetën tona. Dhe pa humbur kohë, ndoshta që në këtë moment unë doja që t'ju ftoja juve. Nëse ju po jeni duke shikuar këtë video dhe jeni në frikë, ju ka pllakosur frika, ju ka paralizuar frika dhe keni nevojë të çliroheni nga frika, atëherë unë do të dëshiroja që të bëja një lutje për ju, një lutje për ju në këtë moment. Në këtë moment, nëse ju e keni për herë të parë, zakonisht, personalisht, unë lutem duke mbyllur syrë dhe ulur kokën në shenjë respektin ndaj Zotit. Dhe le të lutemi me besim. I dashur Zot, unë të vi për para teje në këtë moment dhe të ftoj ty në jetën e shikuesit dhe në jetën time. Dhe eja dhe na kontrolloj jetën dhe të lutem a shqiro nga frikra që çfarëdo qofshit ato, Zot. Të lutem me besim në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Dashur dëgjues, nëse ju dëshironi dhe të njihni më shumë Zotin, na kontaktoni. Dhe në qërës dëshironi që të meni më shumë bekimin e të tuaj, më shumë pashen e të tuaj, na kontaktoni.